Do me thënë, më pyet ti mua, a do pranoj Sali Berisha ti caktoj Edi Rama kryeministin dhe kryetarin Partisë Demokratike? Kur? Kur? Sali Berisha s'pranoj këte kur synoj administrata që po largohet nga pushtetin Shtetit Bashkuara dhe do pranoj nga Edi Rama. Beteja ime është për sovranitetin e këtij vendi. Dhe jo 20 apo 30, po dhe 150 po të firmosim, s'do mund t'i caktojnë opozitë kur kryetarin. Cila ishtë, si u ktheva unë, kur e pash, se kryetarin e kishin futur në xhep. Ju kujtohet, besoj apo jo, se si dilte Lulzim Basha, thoshte që në ndikimin e fort të ambasadores amerikane mora këtë qëndrim. Dhe pastaj thoshte se në qofë se Berisha nuk tërhiqet do ketë pasojat të të mërshme, thoshte, për vetën, për fëmijët, për vendin. Pra, dështuar këto përpjekje, dhe do dështoj çdo përpjekje, nuk është çështje zgjedhje shtu, se aja është një fars, aja është një fars, kjo është një diktatur. Zotri, ju lutëm, lexoni rezolutën e 109 partive të qendrës djathtë, në cilën shkruhet e zeza mbi të bardhë, Shqipëria është narkoshteti i parë dhe i vetëm në Europë. Dhe se shteti dhe krimi janë një sipërmarrje për bashkët. Mundësisht, i ripërsërisni këto për hir të shqiptarëve. Unë e kuptoj se mediat kombëtare i kanë të ndaluara. Mediat kombëtare nuk japin asnjë lajm për këtë rezolutë. Nuk japin asnjë lajm negativ për kreun e narkoshtetit, sepse ushqehen si shushunja me pasuritë publike të shqiptarëve. Po ju të tjera të paktën kompensoni ato duke e o thanë të vërtetat shqiptarëve. Është diktatur, është narkodiktatur. Dhe nuk bëhet fjalë për zgjedhje në narkodiktatur. Bëhet fjalë vetëm për farsë elektorale. Besoj se tani ishte shterruese përgjigja ime.